بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين فلندري الله فوشي بلوتي درغوي صلوات و سلام مت داشوري تون محمد عليه السلام تندروار تبرانيشم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شفت زي راستين فيلي مشت تالوس الله فوشي بلوت چه ده كت ديت صودت چه كمي اجرو ان شاء الله الله وكبرانو برينيوه Pastaj shfrytëzoj rastin të lutemi për familjen Vokshi. Allahu i shpërbleft dhe i nderoft që na i kanë ofruar dhe na i kanë servuar këto të mira. E në veçantë në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, pejgamberi alayhis salam në hadithin e vërtetë thot: "Kush e ushqen një agjërues, ja merr shpërblimin atij që ka agjëruar duke mos iu paksu shpërblimi asnjonit." Tash thonë të besi, neve në ka marrë shpërblimin e agjerimit krejt neve që kemi agjeru. Gjdo njëni për neve e ka shpërblimin e ti, po besi e ka për pos shpërblimit të ti që ka agjeru, e ka dhe shpërblimin ton, nga se kështu ka thonë pejgamberi a.s. Po themë dhe njëre, ishala Allah dhul gjelal, i ashton pasurin, i abbegaton pasurin, i e pëshëndet ati dhe familjes ti, dhe familjeve tona, ishala në përgjithsi. Të ndëruar vëzër, prej dhuratave më të mëdhaja që Allahu na ka begatu në këtë botë është pa dyshim mirësia dhe dhuntia e fesë islame. Me të vërtet privilegj i madh është që ti edhe une sot jemi njeri prej 1.5 miliardë njerëzve në botë që i takojnë islamit. Është nderi i madh, është privilegj. 1/4 e botës sot janë musliman. Allahu dhul gjelal nuk na ka zgjedh neve me i taku këti besimi pse e kemi një ngjyrë të caktume ose e flasim një gjuhë të caktuar ose jetojmë në një pjesë të caktuar të botës ose jemi prej këti fisi apo ati fisi. Ne nuk kemi asnjë merit pse Allahu na ka zgjedh me kenë musliman. Mirë po, puro është mirësia dhe begatit e Allahut që Allahu ka dashur me na begatu. Si rezultat i kësaj mirësie që ne jemi musliman, tani për ne Ramazani ka një kuptim të veçantë. Po mos tishim musliman, Ramazani për ne nuk do të kishte ndonjë kuptim. Nuk do të kishte për ne ndonjë rëndësi. Po si musliman që jemi, Islami jon, përkatësia jon islame i jep kuptim të jashtëzakonshëm Ramazanit këti muaj të bëkuar. Këti muaj që pejgamberi a.s. ka thënë ai cili privohet prej mirësive dhe të mirave të këti muaj është njeri i privum. O vëllezër, me të vërtet, ai cili nuk din me i shfrytzu bonuset dhe beneficionet e këti muaj. Unë për e marrë një shembull gjatë këtyre ditëve të fundit, po duhet dhe tani me e marrë shembull. Ndështë çdo njëri prej neve i ka rastis kur ka dalë me bo shopping, ke hi një qendër tregtare, ndoshta nuk e ke pas ndërmend me hargju pare shumë, po kur ke pa oferta, dyqanet, firmat e ndryshme, ty të bojnë ofertë speciale, me oferta 30%, 50%, ti edhe pse se ke pas qëllimin me ble, hargjën pare. Pse oferta t'josh, është ofertë speciale t'josh, tërhek, muaj Ramazanit ka oferta t'jash zakonshme. Është muaj i Kur'anit, është muaj i mëshirës, është muaj i faljes, është muaj ku pranon lutjet tona, është muaj ku Allahu dhul gjelal i amnestën disa prej robëve të ti për herë prej zjarit gjehnemit, është muaj i fitoreve, është muaj i begative, është muaj i bujaris e shumë kuptime të këti muaj.
Andaj me dëvërtet aj i cili nuk i shfridzon mirësi të këti mui, vëllahi është njeri i privuar. Për atë pejgamberi a.s. kër i ka ardhë me leku Gjibril dhe i ka thonë, thuaj amin o Muhammed. Pejgamberi a.s. ka thonë amin, ju e dini kuptimin e fjales amin. Amin dënë thotë pranoj e o Zotë. Kur themi ne amin, kjo nën kupton pranoj e o Zotë prej neve, një vepër, një fjalë të caktume. I ka ardhë me leku i ka thonë pejgamberit, një njëri i cili është i gjallë, edhe e pret Ramazanin gjallë, po nuk i shfrytëzon dhe nuk i merë të mira të këti mui, kjo është njeri keq. Thuj amin, pejgamberi tha amin, me të vërtet, mirësit dhe begatit, e pa numër tatë, këti muaj, neve në bojnë që të shfrytëzojmë këtë të mira, e aj që se shfrytëzon mirësin dhe begatit e këti mui, me të vërtet është njeri i privuar. Po du me përfundu me një ngjarje që ka ndodhë në kohën e pejgamberit a.s. me një njëri të moshum, një njëri plak. Për këtë burë ka zbrit Allahu ajetën në Kur'an. Është fjala për një pjesë të ajetit 100 të kaptinës Nisa. Allahu fuqiplot thëtë, wa men jakhruj min bejtihi, muhajiran ila Allahi wa rasulihi, thumme ju drikhu l'mautu fa kada waka ajruhu ala Allah. Sonë të është iftari 4 më rallë që jam duke përsërit, kam qenë edhe në qytetet tjera dhe mbram peje kam përsërit dhe po kam dëshirë me dëgju këtë ngjarje edhe me mediturët kësaj ngjarje se Ramazani është muaj i Kur'anit dhe një prej obligimeve tona karshi Kur'anit është me lexu Kur'anin këtë muaj po edhe me mediturët ajeteve të caktume gjatë këti muaj. Ajeti në gjuhën ton thotë kështu. Ai i cili del prej shtëpisë së tij si mërgimtar te Allahu dhe pejgamberi, shpërngulet prej shtëpisë së tij te Allahu dhe pejgamberi dhe rrugës e nxen deka, ky njeri e ka shpërblimin te Allahu. Vëllazër, ajetet e Kuranit kur i kanë zbrit pejgamberit alayhis salam, shpesh herë ajete ka ajete që i ka paraprinë ngjarje. Ka një ndodhi, për ato ka ardha jeti. Dhe këta jetë që posa e dëgjut, i ka paraprin një njarje. Një burë plak në Meke, musliman, ju e dini prej historisë dhe biografisë të Muhammedit a.s. Edhe unë kisha me shfrytëzuar rastin, kisha me kërku prej çdo njonit prej juve, në mënyrë miqësore, me marrë dhe me lexu jetën e Muhammedit a.s. Interesoni me lexu jetën e Muhammedit a.s. Dikush mundet, se ne lexojmë romanët të ndryshme, lexojmë biografit njërzve të sukseshëm, të njërzve të artit, të VIP-ve të ndryshëm në bot, të njërzve të artit, njërzve të sportit, ku e di une? Na interesojnë tash transferet, kush sa po blenë, qka po bënë, apo shkanë Modriqi të Reali, apo shkanë, e që si farë mua bete? Këto krejti lexojmë për me pasuru kulturën tonë, mirë është me lexu jetën e Muhammedit a.s. A e dini pse është mirë me lexu jetën e Muhammedit a.s. Po i jepi 2-3 arsyt shpejta. E para së është pejgamberi ynë, jemi musliman. E dyta e ka një ushtri 1.5 miliardë njerëz. 1.5 miliardë njerëz i ka mas veti. Sot. E treta, edhe njerëzit e mendjes e të pendes në përendim e kanë radhit si njeriu i cili mës shumë ti ka jap njerëzimit. Një shkencëtar amerikan Michael Hard e ka shkruar një libër për 100 personalitetet më të fuqishme që i kanë jap më shumë të njerëzimit. Kur'ani në fund e ka bë skenën e librit tina, i ka përmbledhë 100 personalitetet që i kanë jap njerëzimit më shumë ti. Ka në fund deri në moment që ka pas një moment konfuzioni. O koni dyshimt. I ka thirr shokët e tij krejt profesorë dhe doktora mu konsultu, kon me qit parin. I ka thonë shokve, spodia me qitë të parin në mesin e 100 personalitetet më të mëdha në botë, që i një njërzimi. Einsteini aty, Platoni, Aristoteli, Sokrati, krejt. Thotë, spodia me qitë të parin Muhammedin, a.s. A me qitë të parin Krishtin, a me qitë të parin Platonin, a me qitë të parin Einsteinin. Edhe ka fillu një debatë. Në fund me koncenzus krejt
unanim të pajtimit, se as njëni prej 100 personaliteteve që i ka radhit kënë këtë liber, nuk i ka dhuru botës edhe njerëzimit ma shumë se sa i ka dhuru Muhamedi Alislam. Dhe të dhe pse jëmë krishter, edhe pse nuk jëmë musliman, i pari është Muhamedi Alislam. E kush je unë edhe ti mos me ledzu jetin e tina? Kush je unë edhe ti mos mëmbur me atë njeri? Kush jam unë edhe ti mos me i ditë porosit dhe mesajët plët drit edhe civilizim që i përmban Muhamedi Alislam? E bona një degresion, dola pe temës se pashtë transishme, po këthejemi taj plaki, që përdu me përfundu storjen e ti. Ky plaki, kër e kalëshu pejgamberi Mekën, se pejgamberi Alejsham nuk ka mujtë me ndajtë në Mekë prej represionit, s'ka pas liri, ka pas dhunë, nuk e kanë leju pejgamberin me vazhdu misionin e ti. I kanë re, i kanë vra, ju kanë marë pasurin, i kanë plashkit. Edhe pejgamberi ju ka thonë muslimanve, duhet me lëshu vatanin Mekën, duhet me gjetë një vatan të ri, ku kemi hapsire dhe liri për me përhap fjallin e Zotit, kanë anë Medine. Kur janë shpërngul krejt muslimant, kanë bet një grupël i vogël i muslimanve në Mekë, që kanë pas arsye caktuar që s'kanë mujtë me dalë prej Mekës. Në mesin e këti grupit vogël, një plak, i cili ka qeni më shumë s'ja ka marë mendja munis 450 km në kom, mjetet e transportit në atë kohë, kanë qenë kali ose deveja ose gomari, po pak njerës kanë pas 450 km me bo ultim në kom në përshkretir, s'ja ka marë mendja plak. Porin Mekë, musliman, po s'po mundet me ndajt Mekë i vetë musliman, se po i do këtë veta i huj, jabanji. Me dal midis ditës në Korz këtu, ishe njerëzit ty hongër e ty pi, ty jenë gjinushem, do këtë vetja garip, thush, ku jam mëre? Që ti vendi që shithojnë, që shqyët këtë qëtetë? Pej, këta banorët e këti vendi që ka jonë? A jonë muslimana, a jonë, qka jonë këta, qfa, e në shqiptara, a jonë. Ta shti, për shambull, gjindesh për një moment në Visad. E merë, po thonë, pa ka musliman, gjindesh ku e di unë, në Beograd. Nuk është qutë pëse njerëzit hajnë, pinë, a mërë vesh. Edhe ta shti, do këtë vetja i hujtë, ku jam marron e kështu, Allah, Allah, 98% musliman. A pas ka musliman këtu, s'po di unë, a Ramazana, qka kjo? Ha? Edhe kënë meke, s'ka mujtë me ndajt i huj. Ka thonë, du me shku të pejgamberi. O nisë, rrugës o dek. Rrugës e ka pa që pivjen deka dhe o dek, para se me dek, o shtre, ty e prek, ty e prit me leqin, me armë, me amar shpirtin, i ka bot dy gjeste. Për qëto dy gjeste, une po kam dëshirë ju bashk me mu, me mendu dhe me ditu për këtë njaren e këti buri. I shtrem, ty e prit deken, e ka marë shuplaken e dorës djath, edhe i ka mshu dorës majt. Edhe ka thonë, hadhihi bejati lillah, ka unë, o Zot, kjo është besa e me që unë ty po të japi. Edhe ka vepru prap njëjten. Hadhihi bejati li nebijike. Thot, dhe kjo është besa që po ja japi pejgamberit tënë. Edhe unë që ka që pata. Qëllim im, projekti im kemë anë Medine, për me rujt fejnë time. Po Zoti nuk ma japi rastin edhe mundësin. Më zoni deka, po ja e konfirmoj besatimin e ti me Allahun dhe pejgamberin. Unë po du me e thirë vetën dhe gjdo njonin për juve. Ku e në natë që kjo besë që ja ka nejap Allahut dhe pejgamberit? Nëse ja keja besën Allahut, qysh bërë një djallë 22 vjetë, 23, 20 vjetë, 18 nuk në gjinon? Qysh në smuj me marrë është një djallë i ri? Mos më në gjinu, pse? Një njeri që i ka 60 vjetë, 65, 70, 75, edhe Kurani e liron këtë njeri mos me agjeru, se organizmi i ti nuk është i gatshëm me i rezistu abstenimit dhe largimit 17 orë prej ushqimit dhe pijeve dhe langjeve dhe organizmi i ti ka nevoj. Po djali ribe? Unë e kam thonë, në përfitnese, shkoj djemë të ri, Ramazani nuk agjerohet me muskula. Ramazani nuk agjerohet me trup. Ramazani as me mosh nuk agjerohet. Ramazani agjerohet me zemër, me mendje edhe me itikad. 22 vjetë një djali ri, mos me nxinu. Ky është djalë pa moral, është djalë i ligë, pa keq kuptim. Edhe nëso këtu dikush që nuk agjeron pa keq kuptim, pa ofendime, jemi vëllëzër, të gjithëve ju dojmë për hatër të Allahut, nuk po du kërkon me dhunu detyrimisht. Mirë po, një djalë i ri,
që s'mundit me agjeru. Kur e thet vatani këtë djalin e ri, me dalë mal, që shë ndalë djemë të ri në Siri, dhe ti nuk e din që ka ndodhë me ty me armikun, ti, kur ti s'mundesh me stërvit vetën, që ka pret vatani prej teje, bre? Provo me në gjinu, vallahi mundesh, vetë se ki bind vetën, 106 vjetë plaka në ditën e partë Ramazanit në karë djali vetë 70 vjetë, hoqë ama me shkrim, se nona s'po bindet me prish Ramazanin, që 96 Ramazana i ka gjeru, nuk e ka obligim, ama me shkrim të më se e marë të hoqë, po dhëtë s'ki obligim, plake s'po i shkojnë lëtë, po dhëtë, po në që 96 Ramazana i kom gjinu, s'moj une me mendu, me hinë Ramazan, me hongër Ramazanin, La ilaha illallah. Djali i ri 22 vjet, 25 vjet, 30 vjet, shmok lën, çkulën, s'gjinon. La ilaha illallah. Kja turpo vre. Pasha Zotin turposht. Po më lyp prej neve me bo diçka më shumë. Më lyp prej neve me bo. Ne javë dit kemi me hunger vetëm ka një çerek samuni, edhe kemi ka një gotë ujë në ditë. Na vjen armiku. Jemi në krizat moja. Çka bëjmë na? Po qare s'ki, po s'ki që kanë, s'ki që kanë, qare s'ki. Nda që hajë nda që posa, qare s'ki. Po për Zotin tëndë. Nësot dikush që s'pon gjinon, le ta përvonë sonte. Ama me një mendje, bënë për i me mendjen. Për hatër të Allahot, vëllohi kini mu knaq. Ose të bjen mend, asë jo 17 orë, 70 orë, është normale me ndi pak plokështije, etje, temperatura 34-35. Po kërë në gjinon për Allahon bre, po që djali i ri bre. A dini bre vlazën që ta që pohojnë ashtë i qare? A dini cila është arsia të ne? Kur të din Zoti, le ta din edhe robi. Kjo është e papranueshme. A dini pse? Një njeri që e prish Ramazanin edhe hanë publikisht, ai është qyre qëfar njeri, ai sikur i thot Zotit, ja Rabbi, ti ki urdhnu mos me hongër, unë jam qajcari që i ha, qka pëtën? Allah ka thonë Ramazan mos me hongër, ti thush unë ha, donë me sfidu Rabbul Aleminin, edhe donë mi pas dëshmitar njerëzit që të hajnë, unë të hi këtu lokal të besi, 20 vetë aty. Po të jam shëfu pak, bre. Se nesër, kur del për Allah, kanë me të thonë njerëzit, po po, ti ishe qajcari që delshe aty saltanet kalzojshe. Allah unë apranof të agjerimin tonë, unë po frigona që e kam të pru pak, kërkoj falje, nuk kam pas asti qëllim të kesh, dëshira jonë është me përjetu lumëtërin e agjerimit, edhe me sheju lumëtërin me kenë robi Allahot edhe ju bashk me ne për shfitzoj rastin për jajapi fjallën pak edhe hoxës letna përësit e Zot ju shpërbleft. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. E falenderojmë Allahun Gjellë o Ala për dhuntit që ne i ka dhonë dhe mirësit e ti. Bekime, salavatet, ja dërgojmë Muhamedi sallallahu aleyhi vësallem. Shfrytëzojmë nga rasti ta falenderojmë një kuqirin e këti iftari madhështor, e që është një gest human, është një praktik, një veprim i sunetit Muhamedi sallallahu aleyhi vësallem. Të ndëruar vëzër, edhe pse hoxha të gjitha fjalet i tha, mirë po pasi që me api fjallën shkurtimisht do të mundohem vetëm një këshil vetit pastaj edhe juve, se vërtet është një muaj në të cilin nëse ne nuk më shirohem, edhe nuk falemi, edhe nuk agjerojmë, nuk e përmirsojmë, edhe nuk e ndryshojmë vetën, vështirë, edhe absolutisht që është shumë vështirë se nuk kemi mundësi në muaj tjerë me i kry këto ceremoni edhe këtë mëshirë e këtë falje me e fitu prej Allahu Gjellewala. Allahu thot në Kur'an, ja e juhe ledhina amenu ati Allahe war Rasul, o ju që keni besuar, bindju ni Allahut, nënshtroju ni Allahut, adhuroni Allahun, falenderoni Allahun dhe respektoni pejgamberin Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Fa in të wallau, fa in Allahe la juhibbul kafirin. E nëse ata nuk i nënshtrohen Allahu Gjellewala edhe largohen nga rruga Allahut, le ta din se Allahu nuk i don ata që janë pabesimtar, nuk i don ata të cilët nuk i nënshtrohen edhe nuk e adhurojnë edhe nuk e falenderojnë Allahun Gjellewala. Në këtë ajet Allahu Gjellewala fillimisht
na tregon se vetëm atij duhet më nënshtru, edhe vetëm atë duhet më adhuru. Edhe urdhnat e tij në tokë duhet më zbatu. Pastaj na mëson se edhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, Resulullah sallallahu alaihi wasallam duhet më respektu edhe rrugës tij më shku. Ju dëgjuat hoxhën që foli për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për pejgamberin ton. Edhe ja vlen dhe duhet më fol shpeshherë edhe shumë herë, edhe vallahi biografia e tij është qetësim, është relaksim, është iman, është besim për vetveten tonë. Për arsye se ishte i dashuri i Allahu xhallahu ala, ishte njeriu më meritor në rruzullin tokësor. Për arsye se Allahu xhallahu ala e zgjolli prej krejt njerëzve, prej Ademit alayhi salatu wassalam, çuje ka krijuar në fillim, deri në ditën e fundit të kiametit që do të vinë njerëzit, Allahu xhallahu ala e zgjolli Muhamedit alayhi salatu wassalam dhe e dërgoi rahmeten lil alamin, mëshirë për mbar njerëzimin, jo vetëm për muslimanët, po edhe për të huajt është mëshirë. Na sot e shohim se njerëzit kur e lexojnë Kur'anin, kur e lexojnë biografinë e Muhamedit alayhi salatu wassalam, konvertohen në islam. Kur e shohin një gest human të muslimanëve, kur e shohin një vepër të mirë të muslimanëve, njerëzit edhe pse nuk janë musliman, mirëpo automatikisht konvertohen në islam. Para dy ditë ka ndodhur një rast që një japonez, një gazetar, një kamerman i Japonisë në Siri, kur i ka pa vëllezrit ton, të cilët po luftojnë këto ditë ndaj armikut të tyre, edhe po korin suksese të mira inshallah dhe me lejen e Allahu xhallahu ala do të vjen edhe fitoria edhe për ta dhe për gjithë muslimanët. Kur i ka pa të marë abdes, kanë qenë agjërushëm, ka mëndu se ndoshta po shkojnë me prish agjërimin, edhe pse ai nuk ka ditë që në agjërim nuk hatë edhe nuk pijet. Mirë po kur e ka pa, dhe më thonë, ceremonin e abdesit, qysh merët abdes, ka thonë, a moj edhe une me bo një gjëtë të tilë? A moj edhe une mu fladit moj? Ka thonë, po nuk ka problem, po kjo është, dhe më thonë, para përgaditje për namaz. Thot po dhune du me falë namaz. Thot para prakisht ti duhet me thonë shahadetin, duhet me bo musliman. Thot qysh duhet me thonë la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah. E thot shahadetin, mer abdes, pastaj falë namazin, edhe sot duhet me thonë lufton në rrugën e Allahu xhalle wa'ala. Kjo është vetëm duhet me thonë një shembul shumë i shkurt. E ka shembul shumë edhe matë mirë, edhe matë mlaj, edhe matë sukseshëm, sikur se është rasti i Ramazani, duhet me thonë kur njerëzit ftohen në iftar, ushqehen me të mirat e Allahut xhelle uala. Ky muaj i Ramazanit padyshim që është një mirësi për gjithë njerëzit, sidomos për besimtarët edhe për agjëruesit edhe agjërueset. Për arsye se Allahu xhelle uala i cek 10 grupet njerëzve, muslimanët në Kur'an thot innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Vërtet muslimanët edhe muslimanët, gjinja femrore, vërtet besimtarët edhe besimtarët, pastaj vazhdon edhe kur vjen të thunë, të fundi thot, wasa imina, wasa imat, edhe ata që agjerojnë, edhe ato që agjerojnë, e addallahu lehum, mangfiraten wa ezren adhima, vërtet Allahu Gjellewala ka përgadit për ta shpërblim edhe mangfiret edhe falje shumë të madhe. Ai që agjeron, do të gjenë të Allahu Gjellewala, se thot pejgamberi alehi salatu wassalam, ai që agjeron, një dit për hirë të Allahut, vetëm për hirë ti, ne dim se agjërimin e bojmë për Allahun, nuk e bojmë subfasi, nuk e bojmë se na shtin dikush me zër, nuk e bojmë se na imponon dikush, nuk e bojmë për hatër dikuj e kështu me radhë, mirë po e bojmë vetëm për Allahun xhallahu ala, për arsye se është agjërim, është ibadet, është adhurim sekret mes teje dhe mes Zotit tënd. Ku e dim na do të thonë se ti mundesh me thon agjëroj, mirë po kur shkon te shtëpia je vetëm, a hana nuk han, ne nuk e dim, as nuk çohim, as nuk kemi kamera monitorimi. Mirë po kënd e ki Allahun xhallahu ala që është mbi ty, ai të sheh edhe dëgjon edhe të përcjell se çfarë lëvizje bën. Mirë po vërtet sikur të thot Allahu azza wa jalla në hadithin kutsi, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Vërtet agjërimi muaj Ramazanit është për mua, për Allahun xhallahu ala. Për kërkën nuk e bën kurkush, vetëm se për Allahun. Wa ana ajzi bihi, edhe un do të thon e shpërblej robin tim, edhe un e shpërblej agjërusin edhe agjërusin, për arsye se ai është privu prej të mirave, të kënaqësive në thojzat kësaj dynjas një kohë caktuar edhe një periudhë caktuar. Pra Ramazani si Ramazan është koha e ndryshimit. Nëse nuk ndryshojmë Ramazan, vështirë e kemi me ndryshu. Nëse nuk lexojmë Kur'anin në Ramazan, vështirë e kemi me lexuar jashtë Ramazanit. Nëse nuk falemi në Ramazan, vështirë e kemi shumë më falë jashtë Ramazanit. Nëse nuk agjërojmë në Ramazan,
Wallahi shumë është zor, 0% mundë me agjeru jashtë Ramazanit, si kurse janë ditët e hëne ose të ejte. Pra, ky muj është muj i ndryshimit, është muj i pendimit, është muj i begative që Allahu Azze wa Gjell lëshën rahmetin e ti, edhe për hatër të këti muj, Allahu Gjelle wa Ala i qel dyrt edhe portat e gjenetit, i mshel dyrt edhe portat e gjehnemit, dhe i lidh i prangos shejtanët, vetëm e vetëm që besimtarët agjërusit me i lonë të qetë në ibadetin e tyre. Dhe për fund, po e përfundoj me hadithin e Muhamedit alayhi salatu wasalam, e që e keni dëgju edhe e dini shumica juj, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, islami ndërtohet edhe është bazë mbi 5 shtylla, shahadeti, namazi, zeqati, agjerimi edhe haxhi. Këto janë shtyllat e islamit. Kjo është feja jonë. Nëse njënë për i tyre nuk e besojmë edhe nuk e praktikojmë, vërtet dhe me thonë ne dolim jashtë kurnizave të islamit. Pra mështë bëhemi sikur se ata edhe sikur se të tjerët të cilët e ndërtojnë një shtyllë, e agjerojnë mujnë e Ramazanit, mirë po e shkatrojnë edhe e eliminojnë, e dëmtojnë shtyllën tjetër e që është shtylla e namazit ose shtylla e zeqatit, ku njerëzit sot presin fukarat, skamnorët, të varfrët, presin edhe shtrajnë dorën ndaj atyre të cilët Allahu Gjelle Wala ju ka jep pasuri, e për pasurin njeri se ka mu pyt se si e ka fitu edhe ku e ka shpenzu. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, thot nuk do të shpëtoj robi Allahut në ditën e kiametit para se më u pyet për katër gjëra, para se më jap llogari për katër gjëra. Njëra prej tyre thot: "Robi im, pasurin çysh e ke fitu? Ku e ke marr pasurin?" Ne sot e shohim se çysh njerëzit pasurohen. Prafërsisht shumica e din se me një rrog nuk mundet njeriu të bëhet milioner. Me një sadak nuk mundet njeriu të jap zekat. Mirë po, se cili e ka për veti, po është pyetja tjetër, qysh e ki fitu? Halal e kom fitu, ja Rabbi. Po ku e ke shpenzu? Elhamdulillah e kom shpenzu në iftar, në zëqat, i kom dimu jetimave, fukarave, skamnorve, aty në tjerve, e vërtet se ata të cilët e bojnë një gjest human, pa dyshim se do të gjenë shpërblimin të Allahu Gjelle Wala, Allahu ju shpërblef të gjithve që ju keni përgjigjë ftesës së vëllait ton, Allahu ju nderoft juve dhe familjet e juaja, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jazakallahu khairan. Shukran.